Mirë, ku jemi tani bashkë me producentin e lajmeve ndërkombëtare, Tuna Dysene, Rusal Babejdo, si çdo të premte, për të folur për disa nga zhvillimet më të fundit ndërkombëtare, ku edhe sot do ta nisim me luftën në Ukrainë dhe gjithë lajmet që vijnë prandaj. Mirëmëngjes, Rusalba. Mirëmëngjes, Ronaldo Blendi. Mirë, le të flasim pak për atë që ka qenë përqendrimi i sulmeve ruse në lindje të vendit, edhe pse në Donbas dhe Luhansk luftohet fuqimisht. Sot në titujt pam se zoti Zelenski e ka quajtur politikën ruse të qartë genocidase ndaj popullit Ukrainës. Ajo që po ndodh në fakt në rajonin lindor të Donbas është vërtet një prej luftrave më të fuqishme në tokën europiane që prej luftës së dytë botërore. Në fakt është një betejë e plotë në të gjitha kuptimet, ndërsa gjatë këtyre kohëve kemi raportuar që në një farë mënyrë ofensiva ruse kishte ngecur dhe nuk po shënohej ndonjë zhvillim i rëndësishëm këtë javë. Kemi parë intensifikim të sulmeve dhe të ofensivës. Ka pasur mësymje nga të gjitha anët e rajonit të Donbas, janë sulmuar disa qyteza njëkohësisht me rusët që po përpiqen dhe po mundohen pra të çajnë ato linjat e mbrojtjes ukrainase për të depërtuar pra më thellë në rajonin lindor. Kujtojmë që Ukraina ka mobilizuar në rajonin lindor të Donbasit, ku dihej pra që do të ishte edhe më e forta e të gjitha betejave, forcat më të mirë trajnuara, forcat me kapacitetet më të larta ushtarake. Pra, megjithatë, ka pasur një dobësim të rezistencës ukrainase atje, pikërisht për faktin që rusët kanë ndërprerë edhe linjat e furnizimeve me armë. Presidenti Zelenski ka thënë gjatë video mesazheve gjatë këtyre ditëve pra se ka forcat ruse kanë 20 herë më shumë forca ajrore, artileri, se sa ato Ukraina, se kështu që ka pasur një farë mënyrë avancim të trupave ruse, që thonë se kanë pushtuar rreth 95% rajonit të Luhanskut. Beteja tani po zhvillohet për qytetin e Severodonetsk, ku janë përqëndruar pra të gjitha trupat, dhe nëse do të pushtohet edhe ky qytet, i gjithë rajoni Luhanskut do tjetë pastaj në duart e rusëve. Më pas trupat pushtuar se do të përpiqen të marrin edhe rajonin tjetër të rëndësishëm, atë të Donetsk, të cilat, siç kujtojmë, në fillim të luftës u shpallën të pavarura nga presidenti rus, rajone të pavarura, duke thënë qartë, duke pasqyruar qartë edhe qëllimet e tij pra për t'i përvetësuar më pas rajonet ashtu siç kishte bërë me Krimen në vitin 2014. Kemi parë pra një spostim, një zhvendosje të ofensivës ruse nga synimet paraprake për të pushtuar të gjithë Ukrainën dhe Kievin mobilizoi të gjithë forcat pikërisht në rajonin lindor. Megjithatë, nuk është i vetmi rajonin lindor që po përjeton betejë intensive tani më dhe që rrezikon pra të pushtohet nga Rusia. Ambicjet kalojnë përtej edhe në jug të vendit, duket Rusia, siç e dim, ka tani në kontroll të plot Mariupolin pas dorëzimit të luftëtarëve të rezistencës të Azovstalit. Sipas analistëve do të përpiqet të shkojë më tej, ndoshta duke synuar edhe Odesën. Synon pra Rusia të pushtoj pra përveç rajonit lindor edhe pjesën bregdetare të Ukrainës në detin e Zi dhe detin Azov, duke synuar pra të krijojë një lidhje strategjike me Krimen dhe më pas me Rusinë veriore. Ajo që pyesin të gjithë është, a do tjetë mjaftueshme kjo fitore e Putin, ndoshta fitoria e mundshme pasi jemi ende larg të cilësuarit një fitore në rajonin e Donbas, duket se është ende larg pra pushtimit të territorit pavarësisht të fitoreve të rëndësishme që ka shënuar gjatë kësaj jave Rusia atje. Ajo që pyesin pra është, a do të mjaftojë një fitore e mundshme në Donbas, ka marrë dhe Mariupolin presidenti Putin për ta ndërprerë më pas luftën. Nuk dihet ende përgjigja, ndoshta në rastin e një fitoreje, pra në rastin e përmbushjes së ambicieve për të marrë rajonin lindor, më pas Rusia do të vlerësoj kapacitetet e veta ushtarake, do të vlerësoj ato të Ukrainës, dhe nëse do të mendoj që ka tagrin që të shkojë më tej, pra do të mundet të shkojë më tej duke synuar më pas rajonet të tjera, të gjithë mendojnë se ka për ta bërë, kështu që po ndiqet me vëmendje të madhe mënyra se si do të procedoj ofensiva në Donbas, e cila më pas do të përcaktojë edhe rrjedhën që do të marrë konfliktin në Ukrainë. Dhe që ndërkohë në këto territore po lexonim që Putin ka
vendosur që të fusi edhe rublën pra në përdorim, kështu që me sa duket u bën fakt të kryer, ndërkohë që në anën tjetër shikojmë që Zelenski po u kërkon dhe me sa duket do ta realizojë që të tërë shtetat e Rusisë do të hyjnë në Ukrainë, do të kërkohet vizë pra nëse deri më tani kjo gjë nuk ka qenë e nevojshme. Pra duket sikur gjithmonë më shumë, të paktën nëse flasim nga këndvështrimi diplomatik, gjërat bën ende më të vështira dhe të dyja palët janë shumë larg njëra tjetrës apo jo. Është e vërtet, ka disa javë për të mos folur për muaj që nuk ka pasur një zhvillim të rëndësishëm sa i përket përpjekjeve në aspektin diplomatik për të dhënë një zgjidhje këtij konflikti, pra në rrugë diplomatike. Zelenski dhe Ukraina, ndërsa në fillim duke gatshme, ndoshta për hir të paqes të bënte disa lëshime të vogla, tani është gjithmonë më e vendosur, madje edhe Shvica e komunitetit ndërkombëtar ka një qëndrim të vetëm që Ukraina nuk duhet të bëjë asnjë lëshim territorial. E ka thënë vazhdimisht presidenti Zelenski, madje nëse në fillim fliste ndoshta sinjalizonte ndoshta se mund të lënte Rusisë rajonin aneksuar të Krimes në vitin 2014, duket se tani është tërhequr edhe nga ky qëndrimi më parshëm, duke i lënë negociatat në një pikë të vdekur. Kemi parë një qëndrim të fortë të komunitetit ndërkombëtar, por ka pasur edhe qëndrime të ndryshme, siç ka qenë ai i sekretarit të shtetit Henry Kissinger, i cili pati një përplasje jo të drejtë për drejtë, ma pra me presidentin Zelenski për shkak të deklaratës së tij në forumin e Davosit, se Ukraina, se palët duhet të rikthehen sa më shpejt në tryezën e negociatave dhe se Ukraina duhet të bëjë disa lëshime territoriale për t'i dhënë fund kësaj lufte që po përkthehet me një kosto shumë të lartë, jo vetëm për Ukrainën, por edhe për Europën. Ka sinjalizuar pra që duhet të heqë dorë nga pjesë rajonit të Donbasit dhe të Krimes, gjë që ka nxitur reagimin e ashpër të presidentit Zelenski, i cili ka thënë i ka krahasuar deklaratat e Kissinger me ato në kohën e nazizmit, kur kishte nga ata që kërkonin që të bëhej lëshime nazistëve, Hitlerit, pra pikërisht për t'i dhënë fund luftës së dytë botërore. Ka pasur një deklaratë fort, duke i thënë Kissinger dhe gjithashtu komunitetin ndërkombëtar të gjitha tyre që po sugjerojnë që Ukraina të bëjë lëshime, që jemi në vitin 2022 dhe jo në vitin 1938, e ka bërë të qartë që nuk do të ketë asnjë lëshim territorial. Nga ana tjetër, Rusia përballë këtij qëndrimi të Ukrainës sigurisht që përjashton çdo mundësi për të rikthyer në tryezën e negociatave, vetëm nëse do të ketë një, ka thënë, një qasje pozitive nga Ukraina sa i përket të kushteve të parashtruara nga Rusia, atëherë do të mund të ulen palët në tryezën e negociatave, ndoshta për të folur për një marrëveshje paqe. Megjithatë, për momentin kjo duket gjithmonë më e largët. Madje është parë edhe nga qëndrimet që kanë pasur liderët në forumin e Davosit, ka qenë një prej ngjarjeve më të rëndësishme të kësa jave, një forum që nuk bashkon të liderët balë për balë prej dy vitesh që prej shpërtimit të pandemis, dhe që i kam bledhur tani në kontekstin, në një kontekst ku bota gjëndet pra në një luft të rezikshme në Ukrajin që rezikon të përshkallëzohet për te kufive. Ka qënë një takim me mesajet të zymta në fakt, ku liderët kanë adresuar sigurisht krizën ekonomike me cilën përballet Europa dhe gjithë bota tani, kanë adresuar mënyrat se si mund të tejkalohet pra në vazhdimin e luftës në Ukrainë, por duke e vënë theksin tek fakti që nuk duhet të ketë asnjë kompromis, nuk duhet bërë asnjë lëshim ndaj presidentit Vladimir Putin, pikërisht për faktin se sipas disa prej shteteve, për shembull Britania e Madhe, thotë që kjo gjë do ta forconte edhe më shumë Vladimir Putin, duke ndoshta i parashtruar mundësinë për të nisur një tjetër luftë si ajo në Ukrainë. Pra, nëse mund të të pyesim Rosalba, kanë qenë disa paralajmërime jo vetëm lidhur me sa ndodh në Ukrainë vetë dhe në luftën që zhvillohet atje, por edhe mbi ndikimin ekonomik pra që mund të ketë kjo luftë, apo që ekspertët parashikojnë se do të ketë kjo luftë fatkeqësisht në pjesën tjetër të botës, krizë të thellë ekonomike. Një krizë të thellë globale ushqimore kanë paralajmëruar në fakt prej kohësh, por duket sikur tani më, si thua, po shihet vërtet ndikimi i kësaj lufte në Europë dhe përtej. Po shohim shtetet e Bashkimit Evropian që po përballen me një inflacion gjithmonë më shumë në rritje, po përballen me rritje të kostove të jetesës, të çmimeve të ushqimeve, të karburantit, të nxitur pra pikërisht nga lufta në Ukrainë. Kjo i detyrohet edhe faktit që Ukraina është një prej eksportuesve kryesor të ushqimeve, të produkteve bazë, siç janë gruri, misri, vaji i lulediellit dhe shumica e sasisë për
Kyiv-e ka mbetur pra në portet ukrainase e bllokuar nga Rusia. Shtetet perëndimore po akuzojnë Rusin se po i përdor pra ushqimet si armë në dëm të shteteve më të varfra, pra po përdor urin si armë lufte, pra duke si thua i shkaktuar dëm edhe pasoja të rënda shteteve që janë më vulnerabël, por gjithashtu edhe shteteve europiane. 20 milion ton grur mësohet të jetë bllokuar në portet të Ukrainase në Odesa më sakt, ku Rusia kontrollon një pjesë të madhe të Bregdetit, por edhe në zonat që nuk i kontrollon ka pozicionuar atje një flotë të madhe ushtarake, përfshirë edhe në ndetse, ku pra pengon kalimin e këtyre anijeve të mallrave drejt shteteve të BE-s dhe më pas atje ku eksporton këto produkte shumë të rëndësishme. Ka pasur thirrje të vazhdueshme dhe përpjekje nga komuniteti ndërkombëtar për të mundësuar një korridor nga ku do të kalonin këto anije. Është përfolur edhe mundësia e krijimit të një flote ndërkombëtare që do të ndihmonte në garantimin e hapjes së korridorit humanitar, megjithatë kjo shihet si një rrezik pasi mund të përshkallëzonte në një konfrontim direkt ushtarak me Rusinë atje. Nga ana e saj, Moska ka vënë kushte, ka thënë që pranon të hap një korridor humanitar për kalimin e këtyre anijeve, por kërkon heqjen e sanksioneve të vendosura nga perëndimi, gjë që për momentin është përjashtuar kategorikisht. Qartë, prandaj edhe më shumë po flitet për luftën e grurit që vjen si pasojë kësaj lufte në Ukrainë dhe që gjithë shtetet natyrisht janë të shqetësuara për pasojat që ajo mund të sjellë. Por të prekim pak në fund në këto minuta që kemi në dispozicion një tjetër deklaratë që është bërë në forumin e Davosit nga Soros, i cili paralajmëron ose më saktë ngre një alarmi pra për konfliktin në Ukrainë që mund të sjellë ndoshta edhe luftën e tretë botërore. Edhe deklarata e tij ka ardhur nga forumi i Davosit, në fakt ka qenë në përgjithësi një atmosferë zymë të ky grumbullim i tanishëm i liderëve të bizneseve dhe të politikës botërore, e cila është forcuar edhe nga deklarata e filantropit dhe miliarderit lindur në Hungari George Soros, i cili edhe në rastet të mëparshme ka kërkuar një veprim të menjëhershëm kundër presidentit Putin për ta ndalur, edhe ai ka thënë që në deklaratën e tij pra në forumin e Davos ka thënë që nuk duhet bërë kompromis me Putinin, duhet mundur sa më parë për të parandaluar një skenar apokaliptik, siç ka thënë pra lufta e tretë botërore. Ka thënë ai që njerëzimi mund të mos i mbijetojë kësaj sfide, pikërisht për faktin se problemet të tjera të rëndësishme të planetit, siç janë lufta kundër ndryshimit klimatik, lufta kundër pandemive, ruajtja e institucioneve politike ka kaluar në plan të dytë, pikërisht për faktin se e gjithë vëmendja është përqendruar tek lufta në Ukrainë. Ai ka parashikuar që Putin do të shkojë edhe më tej nëse do të lejohet pra të vijojë me luftën e tij në Ukrainë, kështu që ka kërkuar veprim urgjent për të parandaluar atë që e cilëson pra luftë e tretë botërore dhe një mundje të civilizimit përballë një skenari të tillë. Faleminderit shumë, është Rosalba Bedo me ne të premte të Zonës së Trim për ngjarjet kryesore nga bota. Faleminderit juve.